Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live, mirë se vini drejt për së drejtin e ekranin e Top Channel. Siç e keni kuptuar tashmë miq, sot është një ditë zie, ish presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani është përcjell për në banesën e fundit. Megjithatë ne do të ndalemi sot në një sër temash, i shprehim edhe një herë ngushëllime familjes Nishani, duke qenë se edhe ditë më parë ne kemi bërë dhe një in memoriam për sa i përket një personazhi që ka dhënë një kontribut goxha të lartë në politikën shqiptare. Keni patur mundësi që të ndiqni ceremoninë, keni patur mundësinë që gjithashtu të bëni dhe ju nderimet tuaja. Kush e ka njohur nga afër është përpjekur që të ndajë momente, momente që sigurisht kanë qenë emocionuese, se si e ka njohur si mik, por si e ka njohur edhe si politikan. Një figurë goxha e rëndësishme në politikën tonë. Megjithatë, Shqipëria Live do të vazhdojë misionin e tij edhe ditën e sotme, ne do të ndalemi në një sër temash të rëndësishme. Në pjesën e parë duam që të rikthehemi një ngjarje që e kemi trajtuar në Shqipëria Live. Bëhet fjalë për Florian Përvathin. Nëse mbani mend miq, në një ngjarje ku një djalë i cili ende nuk ishte mbushur 17 vjeç merr hakun e familjes. Është diskutuar gjithashtu edhe bazuar te kanuni, një familje e cila kishte nisur një histori të gjatë përplasjesh me njëra tjetrën për shkak të një ngjarje e cila duke se ishte banale, për sa i përket edhe dhe. Një tragjedi e vërtet, në fakt, një tragjedi e vërtet. Që humbet babain, i cili vritet nga një bashkëfshatar, më pas humbet edhe nënën, po në të njëjtën ditë, ne kemi trajtuar gjërësisht historinë e tij dhe e rikthejmë sot për këtë ngjarje të janarit të këtij viti, për të kuptuar se çfarë ndodh me jetën e Florianit. Tashmë që ai është jetën institucion të dënimit për të miturit. E drejtë, çfarë po ndodh me jetën e Florianit, si kanë reaguar institucionet, por duam që të ndalemi pak tek këta fëmijë, të cilët marrin një vendim, ndoshta sot ndohen, por që nuk duhet i harrojmë që dhe ata të shprehin një talent të tyre, sepse Floriani vjen nga një familje e cila e ka patur artin në gjak, Përvathi, sidomos për sa i përket pjesës së pikturës. Do të kemi sot një rrëfim ekskluziv të tij, të djalit që në manatit të Lezhës kriju këtë akt. Do kemi mundësinë gjithashtu që në pjesën e dytë të ndalemi në një temë, në një tjetër temë interesante, ashtu siç ndodh edhe me pasaportën e Kosovës, sa njihet ajo në vende të ndryshme të botës, por edhe si ndodh kur ti udhëton. Ne kemi shprehur her pasere që pasaporta është e rëndësishme edhe njohja e Kosovës, që të gjithë qytetarët mund të lëvizin të lirë. Ka incidente të her pasershme. Në pjesën e tretë programit duam që të kuptojmë diçka më shumë për sa i përket sigurisht atyre ngjarjeve apo atyre momenteve të rëndësishme kur vjen puna tek shëndetësia. OBSH duket se ka kërkuar një vendim që t'i bashkohen të gjitha vendet e botës ku të ketë të centralizuar të gjithë sistemin apo masat që do të merren për sa i përket pandemisë. Ne sapo kaluam situatën e COVID-19-s, por jo të gjitha shtetet kanë rënë dakord. Ata të cilët nuk bien në pakt, pra nuk e bëjnë këtë pakt, thonë që është ai rendi i ri botror që her pas here është përfolur. Ka teori konspiracioni të shumë, edhe ka dyshime që kjo është një mënyrë për atë që quhet qeverisje globale, që është folur kaq shumë. Ideja bëhet fjalë për një traktat që në të ardhmen, nëse do të kemi pandemi si ajo e COVID-19-s, OBSH kërkon një farë mënyre që të centralizojë. Po, të centralizoj nismat apo të gjitha politikat që do ndërmarin vendet anëtare të organizatës. Pra, për ta shpjeguar thjesht, miq, nëse deri dje Shqipëria mund të merrte vendimet e saj nëse do të kishte fluturime apo jo, Italia mund të bënte një bashkëpunim me Shqipërinë, sot nëse OBSH-ja do të marrë një vendim, do të zbatohet në të gjithë botën. Do kemi mundësi që të ndalemi në pjesën e tretë dhe në pjesën e katërt dhe të fundit duam që të flasim pak për showbizin. Sigurisht është një temë që edhe ju keni interes, por vim edhe nga vendimi që është marrë për Johnny Depp, që e ka fituar procesin e tij gjyqësor, ka shumë të komentuar, por jo vetëm, edhe për personazhet e showbizit, ato rikthimet e dashurisë që her pas here bëhen virale në rrjet dhe kanë një interes të madh. Megjithatë, ndalemi pak tek aktualiteti. Ndalemi tek aktualiteti, tek historia e Florian Përvathit. E përmendëm fakt që në fillim, i cili në moshën 16 vjeçare në 24 janar të këtij viti, ende pak ditë përpara se të mbushte 17 vjeç, mori gjakun e babait të tij të vrarë shumë vite më parë. Ai shkoi në oborrin e shtëpisë së Legjionit, vllajt të vrasës së babait, duke e goditur atë. Pas ngjarjes diskutimet kanë qenë të shumta, është folur shumë për tragjedinë e kësaj familje dhe veçanërisht e këtij djali të Florian Përvathit. Çfarë ndodh sot me jetën e tij? A është penduar Florian Përvathi për atë që ka bërë? Cilat janë reflektimet pas kaq muajsh të kësaj ngjarje? Ne kemi mundur Eraldo Arlica, i gazetari i Shqipëria Live, ka mundur të marrë një intervistë të Florit, ndërsa ndodhet në Institutin e të Miturve dhe do të kemi mundësi edhe pas pak ta ndjekim. Por ju prezantoj më njëherë të ftuarit përpara se të ndalemi
jemi tek materialet për të kujtuar se çfarë ndodhi në janar dhe më pas me radhë. Gjin Marku, kryetari i Komitetit Pajtimit të Gjaqeve, mirë se vjen. Kënaqësi që kemi në studio. Zonja Marinela Alia është në lidhje të drejtë për drejtë, drejtori i Institutit të Tmiturve. Përshëndetje, mirë se vini zonja Marinela. Përshëndetje. Kemi Elton Laskën, gjithashtu avokatin në lidhje të drejtë për drejtë. Elton, mirë se vjen gjithashtu në Shqipëria Live. Përshëndetje, Sergjë. Kujtojmë pak publikun për ngjarjen, ngjarjen që e trajtuam në janar, pikërisht pasi ndodhi vrasja. Çfarë ndodhi dhe më pas rikthehemi në studio. Ngjarje rënd ka tronditur Lezhën dhe mbar vendin 17 vjeçari Florian Përvathi ka ekzekutuar me armë zjarri në oborrin e shtëpisë së tij. Fqinjë 65 vjeçar Lek Lekgjonaj. I mitur i mori për sipër të merrte gjakun e babait i cili u ekzekutua para syve të tij në vitin 2009, kur ishte vetëm 4 vjeç nga Due Lekgjonaj. 13 vite më parë, pasi vrau Gjon Përvathin, Ndue tentoi të largohej nga skena e krimi dhe aksidentoi djalin e madh të viktimës, fatmirësisht pa i kushtuar jetën. Por drama e 4 vjeçarit nuk përfundon këtu. Në gjendje të rënduar psikologjike, nëna e Florianit i dha fund jetës po në të njëjtën ditë me vrasjen e të shoqit, pasi mendoi se edhe i biri kishte ndëruar jetë në aksident duke lënë kështu i jetim 4 fëmijë. I rritur me mendimin e gjakmarrjes, Florian i kreu aktin final duke qelluar për vdekje vëllane e vrasësit të babait. Pas dorëzimit në polici, tregoi se të gjithën e kishte bërë për të marrë hakun e tij. Qëllimet e tij 17 vjeçari i bënte publike edhe në rrjetin social Instagram ku në përshkrimin e profilit të tij shkruan: "Nuk jam hakmarrës, thjesht rikthej nderin." Ndërkohë në një tjetër postim i mituri ka publikuar një foto ku shkruhet: "Mos u dorëzo kurrë, gjërat e mëdha kërkojnë kohë. Rrini gati për gjithçka. Shkaku se jeta është e padrejtë." Shkruhet në një tjetër postim të Florianit. Do të kemi mundësi të flasim me një prej familjarëve të Florian Përvathit, i cili ka vendosur dhe ka zgjedhur të mos identifikohet, kështu që do ta thrasim zoti Përvathi. Jeta ka bërë punë vetë, a kupton, ai pa asistencë sociale, pa asistencë psikologjike, imagjino se si është rrëfë fëmijë, në thallë pa bukë. Me ka jetu me dy gjyshi, gjyshi ka vdek, pa? Sot gjyshi është 92 vjeqe. Po. I ati Gjonit i ka qu fjallë leks. Po. Që të lutem, lutem mos në osilën e përfshat, nësë kena punë me ty. Gjako doan nuk është, nuk është falë. Dhe çfarë thoshte? Po, thoshte që do marrë hak? Jo, me nese ka përmena si herë. Zoti Gjin, përpara se të shkojmë tek intervista e Florianit, edhe të mund ta diskutojmë më pas edhe materialin që do të ndjekim. Keni patur mundësi të kontaktoni mbasi jo në mënyrë të drejtë për drejtë, por me ndërmjetës? Sigurisht në mesazhet kontaktet të profesorëve tan, sigurisht janë njerëz të mirë të gjithë, familja Përvathit, por ne kemi kontaktuar Pashkun, i cilin kemi kontaktuar nëpërmjet deputetit, prezërisht deputetit Prezokaj. Dhe përfaqësuesi ynë kryesor që kemi për që mbulon zonën është interesuar që të marrim kontakte me dy palët. Unë kam pas edhe me Lekgjonaj. Me të dyja familjet, po thoni. Me të dyja, unë kam patur kontakte edhe me Pra, edhe të afërmit e Florianit, gjith, por edhe të viktimës në këtë rast. Dhe po ndjekim situatën në një formë të atill që të, jo vetëm të, me të ngushëlluar ato dy palët që i kanë ngushëlluar gjithë Shqipëria, po të ndjejnë përgjegjësinë se ajo që ka ndodhur nuk mund të rikthehet më. As mund të vazhdojmë më me këto gjëra midis palëve, të paktën midis tyre dy palëve. Dhe mundësisht ta kthejmë në një mesazh për gjithë shqiptarët, sepse çështja Florianit është një çështje sinqerisht e ndjeshme. Mund të jetë situata e shumë të rinjve. Po, edhe mund të jetë një situatë të cilën ne mund ta kthejmë për mirë. E kuptoj, pra që të shërbej këtë rast, po thoni që të ndërgjësojnë të rinjë të tjerë që mund... Edhe djalun e falenderoj edhe studion tuaj dhe stafin tuaj që ka marrë kontakte direkt në institucionin ku vuan dënimin, dhe është interesante intervista, duhet ta ndjek edhe djalin. Okej, ta ndjekim intervistën, ta themi që është realizuar në ambientet e institucionit që përmenda pak më parë në Kavaj me një lejet posaçme nga Drejtoria e Burgjeve dhe Ministria e Drejtësisë. Intervista e Florianit, duke qenë se është ende minoren, ligjërisht është pa, pra është me kurriz, pa i treguar fytyrën dhe ka qenë një punonjë social gjatë gjithë kohës që është bërë kryer kjo intervistë. Shohim pak bashkë. Florësit është një ditë e juaja këtu në institucion. Një ditë e qetë, jo zhumshme, pavarësisht se me në ditën jashtë, po kalon. Merresh me aktivitete,
me shkollën gjatë ditës, ajrim. Kalon dita, ikën. E ke pasur të vështirë të përshtatesh në fillim kur ke ardhur? Malë, sepse nuk je lidhur me jetën jashtë, je mbyllur. Jo si gjithë shoket e tjerë. Qëfar të mungon me shumë? Jo, vetëm u po gjithë veliria, normal. Në aspektin e shkollës ke arritur që të ndjekësh klasat, e vazhdojnë shkollimin? Po, vazhdojnë shkollimin këto, shkollimin e mesëm, jo profesional, po të përgjithshëm. Kanë kaluar, thuaj se, 4 muaj që nga momenti parë që kina ardhë tu. Kanë ndryshuar mendësia juaj për gjërat, situatën? Normal që ditën e parë, kur futesh, e ndryshon. Je një tjetër njëri, je më i matur. Ndryshon shumë, sepse shef gabimet i pranon, i gjykon tjetër. Por koha nuk thet me. Qofse rikthehemi pak tek jetesa juaj, e mban mend fëmijërinë? E mban mend një fëmijë e zhurmshme, po mungon të shumë e stafi psikologjik. Me kalimin e kohës, normal që do rritesh, do vazhdosh ca jetën e zhurmshme, edhe ose do përfunosh mirë, ose do përfunosh keq. Ju jeni rritur me gjyshit më shumë, me gjyshin ki pasin lidhje speciale me sa diun. Ato më kanë ndihmu, po praps do rrish me një me një tjetër, sepse atyre janë një moshë që nuk din të shpjegoj jetën e sotme. Kanë një mentalitet tjetër, po më kanë ndihmu shumë. E përmendën disa herë pjesën e zhurmshme, çfarë nuk kupton me zhurmshme? Shoqëri e keqe, se nuk e këtu në Shqipëri nuk është një jetë qetë. Mund të presësh nga gjithkush, mund ndodhet çdo moment diçka që ti nuk mund ta pranosh. Kjo lidhet edhe pak me pjesën ekonomike, ndoshta e cila nuk ka qenë shumë ekonomike, normal që me pjesën ekonomike. Mendon se je lënë pak vetëm me situata që ke pasur? Po, normal, sepse psikolog e unë i vetë mi herë që kam kontaktu me psikolog ka qenë këtu tek Burgo ose në komisariat. Kur nuk mundon të fara. Fjora, ka qënë e vështirë për ty rritja në një ambient, ndoshta edhe për situatat që ki pasur, pjesa e gjakmarrjes, të kanë ndikuar, fjalët e njerëzve? Po, mu më kanë ndiku kjo pjesa që quhet gjakmarrje. Një ndër pikat kyçe, po them, të historisë, është përmendur shpesh që familja ka qënë nxitësia, shoqëria ka qënë nxitësia për të kryer aktin gjatë gjithë rritjes. Ja, nuk është familja nxitësia, asnjë përveç meje nuk është nxitësia, por është një moment kur ti e humbet. Fjora, ke pas qëllim në vetvete hakmarrjen? Jo, qëllim kam pas një jetë të vazhdoj shkollën, pavarësisht se unë pra e u ndonis, po shkolla ka qenë pikësonimi kryesor imi. Gjithçka ka qenë e pa planifikuar, do të thënë gjëra që ka ndodhur, ka qenë e rastit. Ka qenë një moment i cili më hupi shumë. Jo një planifikim, se një planifikim është shumë i mirë fillt. A ke qenë i provokuar vazhdimisht? Po, normal nga viktima i provokuar kam qenë, se ai erdhi një moment kur nuk e duroja dot më. I provokuar, se mos isha i provokuar, nuk do isha këtu. Isha viktime atij. Qofse do rikthesh pas në kohë, do je pënduar apo do ribëje? Normal si i pënduar jam, normal i shpreh dhe ngushëllime familjes viktimës, unë po. Nuk tani nuk di se them, normal si i pënduar do jem, unë po. Nuk kthehet koha. Një mesazh edhe për bashkëmoshatarët e tu, të cilët mund të jenë në kushte të njëjta. Nisin shkollën e mos merren shumë me shoqërinë më mirë, përkushton në libra, sa orë të mas ditës në shok ose në telefon e kështu. Më mirë një jetë të rëqenit të zgjuar ose të shkolluar, sa një jetë rrugë, si që pahëm. Kjo është vetëm një pjesë e intervistës që duhet ta themi është realizuar në kuadër dhe të një aktivitete që është zhvilluar gjatë ditës së djeshme, reflektime, një ekspozitë edhe iniciative ndërmarrë nga Claudia Hasanllari, drejtoresha e Qendrës së Parandalimit të Krimeve dhe të Mbytyrve, por do të ndalemi më pas tek pjesa artistike dhe angazhimi artistik i Florian Përvathit, por edhe të gjithë të rinjve. Do doja të pyesja në radh të parë Marinelën, domethënë Floriani përmend disa detaje në intervistë. Nëse mund të fokusohemi fillimisht te Floriani dhe më pas edhe tek të rinjtë e tjerë që janë në institutin, edhe në institucionin ku ju drejtoni.
ai flet për psikologun, dhe më dhe nevojën që ka patur ai për psikolog dhe thot e njoha këtu psikologun dhe në komisariat. Qëfar pune bëhet në këtë drejtim me të rinë si Floriani, po edhe me vetë Florianin konkretisht? Me thënë të drejtën, po e ndishja në detaj e intervistën e Florianit, dhe më erdhi mirë që mbështetja e psikologut brenda institucionit ka qenë esenciale dhe ka qenë aq ndihmëse në momentin më të duhur kritik të Florianit. Por nga ana tjetër, më vjen shumë keq sepse nëse do kishte funksionuar e tër halka e mirë funksionimit të mbështetjes psikologjike ndoshta mund të ishte parandaluar e gjithë krimi. Kjo ndodhi në dëm të Florianit. E kuptoj. Tjetër, padyshim. Përveç izolimit, atë kërkon të shprehi Binçën Floriani. Pra, e kuptova, pra nëse dikush do kishte punuar me të shumë vite përpara që kur ishte fëmijë, mbase nuk do kishim arritur sot tek ky krim, pra tek hakmarrja e tij. Patjetër, pikërisht. Përveç izolimit, në çdo drejtim është punuar me Florianin. Duke, domethënë, le të themi, në intervistën e tij tregoi shumë gjëra, jam penduar, dua të vazhdoj shkollën, nuk e kisha menduar këtë gjë. Domethënë, këto gjëra rrëfeu, këto gjëra na tha. Pa tjetër, dhe këto janë shumë të dukshme edhe në sjedhjen dhe në qëndrime dhe në një trajtshmëri në përditshmërisë ti në institucion. Floriani është një djalë i sjellshëm, një djalë shumë bashkëpunus, ndërveprues me bashkëmoshatarët dhe respekton rregullat e institucionit në formën më korrekte të mundshme. Prirja e ti ndaj artit bëri që të gjithë ne të kontribuojmë shumë më tepër për të shpalosur më të mirën e mundshme dhe atë kohën e ngarkesës emocionale që ai e mbarte në ditët e para të fillimit të tij ta shprehte nëpërmjet artit dhe pikturës, pasi që ditën e parë na la të kuptonte që ishte i talentuar në këtë fushë. Në fakt, në fakt unë do doja ta vazhdoja, pasi përkimi im i ditës parë punës përkom pikërisht me ardhjën e Florianit në këtë institucion. E kemi filluar rishtas të jemi pjesë e këtij institucioni në të njëjtën ditë. Dhe që nga ajo ditë un kam parë një Florian krejt ndryshe, një Florian shumë herë më të rehabilituar. Pra po thoni që nga dita e parë dhe sot ai ka ndryshuar, është transformuar. Absolutisht, vjen një djalë i ngarkuar shumë rënd psikologjikisht, i pavedishëm për atë çka kishte bërë, dhe më mbrapa në reflektime, në këshillime terapeutike, në përfshirje ndërvepruese, arrit të shprehë dhe thotë, unë nuk e dija pasojat e vërteta të saj çka bëra. Vlen të përmendet edhe një fakt tjetër, un kam parë një interesim shumë të madh të familjes Florianit, nga motra dhe nga nusja Xhaxhaj, cilët e ka rritur Florianin, dhe kurse si Florianit nuk i është vënë një barr që ngarkohet kjo lloj përgjegjësie nga ana familjes, sepse po e ndiqja intervistën me detaje dhe shpreheshin shumë të indignuar për këtë veprim që ndërmori Florian. Pra po thonin që Floriani në intervistë thotë të vërtetën, familja nuk e ka atrysnuar për të kryer këtë vrasje. Nuk i ka bërë presion. Absolutisht. Okay. Absolutisht po, për aq sa kontakte kam pasur. Keni patur patjetër. Kanë qenë gjithçka të. Patjetër. Unë dua të kuptoj pak për sa i përket pjesës institucionale. Në momentin që Floriani ka ardhur aty edhe gjithë kjo punë që është bërë me psikologun, takimet etj. Mendoni që kjo është arsyeja konkrete pse Floriani ka psuar këtë metamorfozë? Atëhere, unë do të specifikoj, pa tjetër që psikologu luan rolin kyç dhe thelpsor këtu në institucion, por nga ana tjetër ne kemi një ndërveprim sektorësh, këtu e gjithë puna bëhet në ekip. Ne kemi një grup punojnësish të sigurisë të cilët qasjen pozitive ndaj çdo të mituri dhe ndaj ligjit e kanë shumë herë pozitive me këta të mitur. Tu ndërtohet një marrëdhënie besimi, një marrëdhënie ndërveprimi, frekuentohet shkolla rregullisht, jepet hapësira e mundshme për krijimin e ndjekjeve të pasionit, të zejeve, të kurseve profesionale, kontaktet e vazhdueshme bazuar respektimit kodit penal për
të nitur kontaktet e familjarve, biseda telefonike, me familjar, me miq, me dashamirës, në varësi të dëshirave që kanë vetë të niturit, ndikojnë në formimin e stërës, e së tërës dhe të krijuarit të një mendësie të jashtme, çfarë ndodhi dhe si brymoset individi këtu brenda. Qartë, mua më bëri përshtypje edhe një detaj gjatë intervistës, edhe për këtë duaj që t'ju pyes sigurisht konkretisht dhe dua ta diskutoj edhe me Zotin Gjin. Ai thot në një moment, i shpreh ngushëllimet familjes. A është kjo një punë që është bërë me Florianin konkretisht nga kjo pik, apo e mendoni që është diçka që ka buruar nga vetë Floriani? Atëherë, unë mendoj që duhet jetë e së brëndshmi, por jo se pjesa e edukimit nuk mungon në pjesën e të bërit të ndjerit më të përgjegjshëm për sjelljen. Për aq kohë sa ne punojmë në këtë institucion për korrektimin e sjelljeve, për aq kohë sa ky institucion në fokus ka përmirësimin e gjithçka që lidhet me mirë sjelljen, mirë menaxhimin e ndjenjave. Zonja Marinela, ndjes që ju ndërpres, po kemi një ndërhyrje të vogël. Do të kemi mundësi, besoj, duhet të kalojmë dhe pas pak çastësh në publicitet dhe do të kemi mundësi të lidhemi sërish, flasim pak edhe për pjesën artistike që përmendit. Ta dëgjojmë pak edhe avokatin se nuk ka folur fare, Zotë Gjinë, dhe më njëherë edhe tek ju. Elton, besoj ndoqë intervistën e Florianit apo jo? Po patjetër. Çfarë së pari përpara se të kalojmë te pjesa e ligjit, dënimit e tjerë, çfarë të bëri përshtypje te kjo intervistë? Së pari më përpërte më një aji e trajtë për penale për cilin akuzohet. Më bërë për shtypje fakti ka bërë disa djeni dhe nësa duke të është informuar më së mirë në lidhje me atë se mënyrën e i përdohet nga ana ligjore, mënyrën e akuzës që i është ngritur dhe arsyetimet të duke në gogja pra duke të qartësisht se ka marrë informacione të mjaftueshme, qoftë nga mbrojtja e tij, qoftë nga psikologët, nuk e di se nga cila formë. Qartë. Të duket pra informuar për sa i përket pjesës së procesit gjyqësor me cilin do të përballet ose po përballet. Sigurisht, kjo pra në plan të parë kjo më bie në sy. Në fakt doja të flisja pak më shumë në lidhje me njohurin që kanë të rinjt për ligjin dhe kodin penal për të njitur. Mua më rezulton që kanë njohuri shumë minimale dhe mua më rezulton që ato 2 orë në javë që janë në kurikulat e shkollave në gjimnaze, nuk realizohen dhe më vjen shumë keq faktet dhe këto konstatime të cilat unë kam faktikisht nga një aktivitet që unë jam i përfshirë në një projekt që është për të rinjë që propozon njohjen e ligjit tek të rinjt, pra për mbajtjen larg të rinjve nga aktivitetet ilegale. Kriminale është një fjalë e madhe, por aktivitetet ilegale. Okej, shkeljet e ligjit e themi atëherë, për të qenë më të saktë. Si profesionist i ligjit që je, të duk vërtet i penduar, apo e tha sepse është informuar mirë, referuar asaj që the pak më përpara? Kjo pyetje më base është për psikologun më shumë se sa për mua, por që unë konstatoj që është shumë informuar, qoftë për faktin që duhet të jeti penduar, qoftë për faktin që duhet të, pra e kupton shumë mirë se në cilat pika ka gabuar dhe cilat janë interesat në cilat mund të synoj, të përfitoj, qoftë për ulje një drejtës e dënimit, pra për pranimin akuzë dhe kërkesën për gjykim të shkurtuar, dhe besoj e ka fare të qartë që kodi penal për të mjetur, pikërisht dënimi për të është 12 vite. Pranimi i ulës një tretës e dënimit i bje që të bje në 8 vite. Por nga këto 8 vite, sigurisht për si dhe të mira gjitha rrethana të tjera letësuse, mund tjetë maksimalisht 6 vite burgim. 6 vite burgim, e kuptoj. Dakor, Elton, faleminderit që na shpjegove këtë pjesë. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi më pas e vijojmë diskutimin. Ka gjëra ende për të diskutuar, edhe për pjesën artistike dhe të gjithë aktivitetit, por edhe vetë të talentit të Florianit. Pas pak.